ishte mi dhe mirë se po takohemi edhe këtë vit, s'jemi pa që një vit. Prej 2023-ës. Ja pra, po e nisim një vit të mbarë, duke uruar gjithë juve që ta keni nisër pashtu një vit të mbarë. Në një ambient të bukur, ka mundësi që s'po dukën prej kësaj lule të bukur, edhe kemi ardhë me një zonë po aq pozitive, po aq e bukur për ta nisur këtë vit, edhe me gatesat e saja të mrekullueshme. Pra, kemi ardhë te Teuta në Prishtinë, pra. Teuta, faleminderit! Mirë se keni ardhur te ne në shtëpinë tonë. Ambienti na keni ngrua dhe ma shumë, kështu që ju mirëpresim me gjithë dëshirën tonë. Teuta, përveç këtyne gjanave që kemi me folë për gatime, une kam një pyetje për ty që s'mrina me ta boj jashtë kamerave. Kush është për kujdes për këtë ambient? Ambientin përgjithsi është për kujdes arkitekti, po me ndihmen edhe me propozimet tona dhe të temën edhe të bashkëshortit tim. Do me thonë, çdo herë, çdo mrena që apo shihni këto, detajet ma të mëdhaja i kemi dhonë unë edhe bashkëshortit, do me thonë, zbashko. Ju lumë se vërtet, sa po hyna, unë djeva ashtu shumë komod, shumë ngrot, me do ngjyra shumë të kandshme, se ka një herë janë do ngjyra, nështë shumë qëtrajta do gjona, po nuk e ndjen atë grotësin, si në shpeh që thojnë. Po. Pra, jemi me Teutën, miq. Teuta është një Prishtinase, e martu me një burë Lapjan, i cili është i lindur në Prishtinë. Me prejardhje prej Lapit. Dhe një kombinim për mrekulli, edhe do me nagatu diçka, ta pysim qka do me nagatu Teuta. Po, one do t'i pregatis. Tri lloje të ushqime. Po të parën do të filloj me një supë që unë zakonisht e përgatiti edhe pëlqejnë shumë fëmijët e mi. Do më thonë, unë zakonisht i dua ushqimet bio, ushqimet që i përgatisim në shtëpi. Këtu do të startoj me një supë me karrot, patate edhe brokoli. Pra, une kur e pyta në fillim që do me nabuhoj të u, sa të uta me që po e njës një vitin me mua, du me bo prej supës të më lëres. Si pas asaj fjallës përbëllore, normalisht, pra ka vendos supë, ka vendos risotto. Risotto me gatu. Po, me mishë të bardhë dhe me perime. Po, ashtu edhe mantia, po mantia do t'i pregatisëm jo me brumin ton, po me petë blime. Rëndësi, kona po hajmë, pra mantia, mishë, risotto, supë edhe kreta, komplet, pra. Okej. Hajde, proponisim me supën edhe gjatë kohës, duke gatu e duke bisedu, kush është Teuta ta njoj më përsa, fërmi, e punisim pra me supën. Okej, unë zakonisht, kur të pregatisti, pregatisme me kecilja, po me përparse, që tojmë ne, edhe kështë që e kemi këto, po e vënojmë më në gjezë, ndodhë që tejnë mas dite. Na jetë. Pa, nuk e jetë dheri mas dite, me që na tha që je nënë e dy fëmijëve. Po, nënë e dy fëmijëve. Vajzën e kam 18 vjeqare, djalin e kam 13 vjeqare, vijojnë shkollën, do me thonë fakultetin vajza, djali shkën në klasën e 8. Vajte u, të sa vjeti kje, do që kam? Se mas ne krejtë më thojnë që shë pyti një zonë. Po zakonisht femra nuk pyte për vitet. Ama vajzën e kam fa 18 vjeqare. Se kam i din. Se kam i din. Po ti më duke është vet aq. Zakonisht këtë kompliment më adhojnë gjithë. Po më varët njëri që në djetë në shpirtën. Zakonisht djemë eri edhe kështu që dhe reflektoj ashtë në atë mënyrë ashtë. Reflektoj edhe pozitivitet e vërtet se kur një është e til edhe e je pa te. Po. Teuta, nuk ishtë cip që vesh pëdike me gatu miq, po pëdike edhe me studiu e me ndërtu vetën, me ndërtu karjerën edhe e kish njës masterin e dytë, fakultetin e dytë. Qa e ka bërë e Teuta? O ne, për ndryshe, mishtë e kimitit. Jam fizikante dhe ekonomiste. Ta është për momentin studioj master vitin e dytë, mësim dhënje e fizikës. Pas 15 vite
përfundimit bachelor, e kështu që kam startu edhe me master të fizikës. Të lumt, vërtet lumt, unë i du gratë e furta, që din edhe me kriju familje, po. Edhe me mbajt pra një shtëpi si që është kjo e tilë, po edhe me ndërtu karjera në mësme lanëse. Ka një herë din disa me u dorëzim, e thonë, kam fëmi, kam këshu, jo, jo, po muj kam njeri, po muj kam i kryu edhe dy fakulteta. Pra karotat, karotat është prejme pak, po vetëm i prejma është pak, edhe patatet, i kemi qëru zbore, tash i kemi pregatit edhe i bojmë kubat vogla, po masa ndaj kena me fut edhe në masit zihën pak, në blender, do t'i fusim edhe në blender. Pra, karota, patate, patate edhe brokulli. Po brokullin, zakonisht, e fusim kështu. Edhe i qismi ujt të nëzit, do më thonë zakonisht une pak këtë që e vlon ujt nuk di me funksionue. Pra direk ujt nëzit që po, që sa ma shpejt mu pregadit. A përdur në një melmes tash gjatë zimjes apo kërë? Masit të bluj, që është vaj ulire dhe vegetë. Po ashtu edhe një kub të supës të vogël, ashtu, edhe gjë përfundon me kaqë. Është një supë e thjeshtë, po është edhe shumë e shëndetshme dhe shumë e sheshme. Tash do ta provoni. Sa përafërsisht e lënë me uzi? Po, për një 10 minuta me thonë nuk merë koma shumë, se kjo vesat zbutet pak edhe është në fusë në blender, edhe blenderi i bënë si pire, në formë pires, edhe kjo që përfundon për një 10 minuta mas shumë, ti nuk merë shumë ko. Hajde, të shofim të uta, zi supa? Po, besoj që është e gatshme tash. Masanej, pra, e fusmi në blender, e largujmë pra prej, prej temperaturës në modë, kështu, edhe fusmi në blender. Pra vetëm perimet? Po, vetëm perimet. Me që ne menduam që të nisim me risotën, por me që është gati supa, po e përfundon supën, krejtësisht edhe pastaj nisim edhe me risotën, me perime. Po e shohim këtu me mish të bardhë. Këtë ujin që e nëzi perimet, a e... Po, këta e lojmë kështu po, pa tjetër, për supë, do me thonë këto i veq i blindojmë, edhe i kthejmë prapë në tiganë këtu, apo në të nxire qyshmi tonë, edhe vazhdojmë tani fusmi vegetë, biber të zi edhe vaj u liri. Do t'ju bëj pak shurëm. Pra, bluhën këtu. Që të bëhet një supë në formë pureje, pra. Po. Tash pra, po, po vazhdojmë tash, perimet vetëm u blojtën, u bënë në formë të pireje, edhe kështë që i vendosëm prapë të nxere. Në nxere. Në ujin që janë zinë. Po. Edhe pse e ndalim, të më thonë prej në anqit, e ndalim temperaturën në 5. Se këtu janë të zime, po vetëm të vlojnë edhe 2-3 minuta dhe gjithë është e gatshme, pra gjithë gjithë është e gatshme lidhe me supë. Pra ullje temperatura për gjysmohët, në fakt, barët tani se sa keni maksimalen, edhe për 2-3 minuta supa është e gatshme. Në supë, tha Teuta, që e shtohet melmesat e përzira, vaj ullini, edhe biberzi. Po. Edhe ma veç me qitë pjate me hangër. Supa është thuj se
E kaqme, do me thonë, vendus në vaj u liri, unë e kam një problem që asë njëherë nuk përdori masë, shtë që vesh me masën, që ma merë mendja mu, vaj u liri të më duke që është njëri ndërvojat matë, shëndet shumë që unë e preferoj shumë. Pra, vërsisht në këtë qëngjere, diku një lukë supe, është edhe pak, pa shumë se një lukë, varet sa e doni, tani, ajo nuk është një diçka që duhet mas. Dhe vendos me melmeza, me këtë mas, një lug e mesme, ose një lug e ushqimit, që mos të mbushet ashtu e plot, edhe supa ashtu i se. Po ashtu vendos edhe një kuck të supës, që t'ja jep një shije. A ka rëndësi çfarë është kjo? E pulës? E pulës, në zakonisht e përdorit pulës. Ato për, janë ato kockat për të mishit lopës apo qira loje, e përdori zakonisht për gulash, ato për gjellat ndryshme, a për sup e përdori zakonisht të pulës. Mirë, edhe po presim pak dhe sa të vloj, edhe është e gatshme. Mirë, na mundemi më unë këthy në ndërkohë me njësë me risoton, pra po presim aty e pasire e shofun që mos na vloj shumë që të dalë knej supa. Po, okej, pra po vazhdojmë me risoton që... Spari pra mishin e barë dhe kemi marë dhe kemi shkristo edhe e prejmë në kocka. Ti qik nuse, mas ka ke pak e shpis madhe, qësë këtë mish e ke njës me marë. E di që fmit e mi, unë e zakonisht i përdore, unë e kam menu në vjetore. Vjetore? Po, do me thonë, unë e pregaditi veç qka dënë fmitë e mi, qka dojnë, do me thonë familja, nuk e pregaditi ushqimet, qka nuk, hajde të boj dreken, po nëse nuk kanë dëshirë me konsumu që atë ushqim. E kështu që e kom këtë menu, këtë ushqim e dojnë fmitë e mi, kështu që e pregaditi dhe për juve, po dhe pa tjetër dhe për ata. Mirë, a e ka... Ke ditët e caktume që e din qka kanë me hangër sot? Po, zakonisht shtuneve e kemi bruma. Do me thonë, o pite me mish, o lokumat i dojnë shumë, lokumat, o pizzat e shpiz, do me thonë, pizzat e restorantit nuk i hojnë asë njerë. I hojnë vetëm të shpiz, pizzat e shpiz i hojnë. Bruma, zakonisht samunas që i konsumujnë. Të ejtëv e kemë me pasëll, gjatë dimrit e kemë gjatë verës, normal që nuk konsumojmë pasëll, e sinën e dimrit e kemë të ejtëv e pasëll, tani patate ato ndryshojmë, po edhe një dit njoft gjonat zgarës, do me thonë, që bapa, që sinë gjonat zgarës, vlenë cikët që bashkëshorti ime ka pas edhe një qebaptore, në 19 vite ka punon qebaptore. Edhe është njëri ndër profesionistët e zgarës, e kështë që me knaci, njëherë njoft, e konsumojnë ushqimi prej durve tina. Edhe nuk duhet me lanë, se mundet me harru atë profesion. Edhe burat me zëspresin me i harru, profesionin e kuzhinës. Është shumë i kujdes, shumë. Është për me, me të vërtet e vlerësaj, se është shumë i kujdes, shumë. Si për shpi, si për familje, si për kuzhinë. është njëri ndër, po thamë me shkojtë që une një që prej me shku familjes apo të krasu vlaznin apo diko, është shumë i kujdes shumë në për shpinë edhe për gjona ushqimore dhe së zdi. Normalisht, si që thonë që pas një burit të sukses shumë që ndron një grua e fort edhe e kundër të ashtë. Pra, normalisht që po mësishte edhe mbështetja ti, kujdesi ti, sot ti nuk do t'ishe këtu duke studiuar e duke vepruar, sepse nuk është që nuk e ke vullnetin, për kur je nan, je një krua që duhet me kry shumë punë shpe, së mund është edhe shumë i kushturën, si ndështë ta karjeras. Më thuj, qka tjetër ban përveç këtyne studimeve, gjanave, je duke punu? Po, zakonisht, unë studiaj, po edhe kem një biznes familjar, që
qështet administrative e përfundajone, dhe me thonë, gjithë gjo, që ka me administratën në biznesin ton, e kryu, faktikisht i bjanë një ndim, po, bashkëshortit, një mbështetje bashkëshortit. Qëka biznesi është? Biznesi është lidet me teknologi, dhe me thonë, me kompjutera, bujmë shqitjen e kompjuterat, po ashtu edhe gaming center është, në Telesna. Në Prishtinë është ajo? Po, në Prishtinë është. Te gjinde Telesna. Është biznes bajagi sukses shumë familjen tonë. Edhe shpresoj pra mund të në edhe me bledi qka teknologi aty po, edhe po, me shfrydzu si po, pjesë të lojave fmit. Po. Qasi, po. Hajde, hajde thuma dhe amrin se okay, në shumë bëjt diqka. Deri tash, ka qenë besinet. Po tash ka ndryshu, dhe me thonë emrin, është Ultinet, edhe kështë. Pra, Ultinet, nëse eventualisht dikujt i duhet, diçka për teknologjin, aty pe gjeqit, edhe te utën. Po, përveç që shkani po, me bjetë diçka, po, e shenë edhe te utën. Po, zakonisht, ndaj, mi, po vlenë të seke që edhe kemi një menagjim shumë të mirë prej vlaut, edhe kështë që edhe ai një punë baja gjetë modhe për një sukses të mirë edhe... E vlaujtë? Po, vlaujtë. Edhe për një biznes të sukses shumë, është shumë e rëndësishme edhe menagjimi, lojë menagjimit të biznesit. E kështu që... Nëse gëzin mirë me, me u menagju, është kota jo është, sikur po, me... Që të kanë thonë pleshtë, me shti pare në thesë shkymë. Feks. Pra njëna nënë, shtin pare në tjetër në delë, nëse s'menagjohet mirë. Po, mendon që kur është kështu familjar, është maj mirë, sigurisht. Është edhe njeri ju maj besushëm edhe... Po, po, është edhe maj besushëm, po edhe është shumë i përpekt në punë. është definitivisht e kemë dyqysh qatë shumë angazhohet në biznes që sikur më koni veti, kështu që ka po sukses, deri tash ka po sukses, po ashtu, tash që mështë mja hupi meritat bashkë shortit. Po normalisht. Se, kur kanë startu, kanë startu në pavlon, edhe kështu ka po sukses, e kështu që ka vazhdu tash edhe menagjimi nga vlau. Pra, u gri mishi i bardh, po, specat e kush po e shojim, po, qep edhe karota, të gjitha këtu për rizotën. Po. Supa këndej ka fillu pak me, me vlusë, e kemi ullë normalisht temperaturën. Edhe po, deri ta sa të servot nuk e ndërprisni temperaturën, do më thonë temperaturën e ollët. Po, temperaturën. Që mos me qenë e ftoft, ashtu. E ftoft. Gjithçka mundet me u hangër e ftovish, supa. Po. Shkon heqë. E jo. Edhe qepët dhe karotat, edhe në... Për rizoto, unë e mishin, qepën edhe karotën të gjitha i vendosin në njëtën kohë në tigan. Që se mendoj që edhe karota, edhe qepa e dojnë njëtën kohë për mu pregadit. Pras, nuk e fërgon njerë qepën, jo, po... Qep, karot, po, edhe mishin. Edhe mishin. Po. Se, po të ka hije, diqysh. Shkoll s'kipi i prejnë. Nuk është që jem në loj profesioniste e madhe, po... Po besoj që ja dalë. Hajde më thuj ku jem su, ku ke fillu me gatu. Okej, one, du mi falenderu të gjitha gratë e YouTube-ës, të gjitha ato zoja që definitivisht do loj recete që vendosëm ose që janë njim zonin veç e lipëm një YouTube edhe na dalin ato zoja shumë, shumë të mrekullushme që definitivisht mësumi. Po fillimet e mija do me thonë i këmë su prej nanës, pa tjetër, edhe prej vjerës. Nuk du me hupë që edhe vjera definitivisht ka qenë njona ndër mësuset e mijat, gatimit, se është një kuzhinjere shumë e mirë. A e martu e re? Qaje që e martu e re, pe përmeni, vlin me cik edhe vjerën, që edhe të ajo këmësu shumë sene, do më thonë. Po jëmë asit loj tipe që
Çdo herë mësoj. Nuk është që e di, po jo, du me mësu. Se unë mendoj që ta njëtën njëri jo ka nevoj për mësim. Ka nevoj për mësim edhe mëson. Normalisht. Edhe bile, ku në momentin kur menon që je i di, shumë dije që zinë kur gjatë e din këta ma. Feks, ja, jo sashtu. Që gjithmonë njerëzit ka nevoj më mësu. Kure përmene, grade YouTube-ës nuk është qështja për ndonjë grua specifikisht, po emisionet, pra. E një ndër, ato grade e YouTube-ës mund tani është edhe te uta. Sepse, që nga nesër, njerëzit hynë YouTube dhe e thonë, si përgatitet supa me brokulli, del te uta. Si përgatitet risotto, del te uta. Pra kjo është e mira, miqë, dhe kur po juftoj që ta bëjmë një emision, kjo është e mira. Merreni me mend nesër të jesh një shembull i mirë për mbesën tënde. Sepse këto emisione mbesin gjithmonë në YouTube. Edhe nesër, kur të bëhesh gjyshe, edhe i thëtë për shembull një pimesa, ja për gjyshe, s'ka ditë kur gjëmi gatu. Ka ditë, ka ditë. Ja fakton. Ka ditë, ka ditë edhe mirë. Po, une po përshpresoj që ndokosh, si kur me që mësoj, prej YouTube-ës dhe normalisht. Do në poshtë mësoj prej meje. Une veç, po, une veç mësova kësupën, për shambull, sepse nuk është që jem shumë fanse e supave, edhe pse janë shumë të shëndechme. Edhe mësova një supë shpejtë, thjesht, me pak produkte që nuk të duhet, gjithë këto gjana mund është me i pas, edhe mbit gjitha me vlera ushqyse, e pin këtë supë edhe mund është me dalë për shpisë, në guptimin je e ngupër, mjaftu shumë. Po, po, vazhdojmë pra me risotto, në nëspari pra e jarë e lëshoj tiganin e... Për me ngro tiganin. Për me ngro tiganin, e qas vaju liri edhe vazhdojmë me qepën. Pra, qepa e para hidhet. I mora qëllimish këto pjatat. Po se jemi ende në atmosferën festive, normalisht. Në atmosferën festive. Uroj që këtë vit na ishte mbarë për neve, për juve dhe për të gjithë shikues të ju. Shumë faleminderit. Jetë një vit i mbarë edhe i suksesshëm për të gjithë. Shumë faleminderit, e uroj edhe ty që të kesh shëndet. Faleminderit. Kesh bereqet familje. Shumë faleminderit. Edhe bashkë me krijt fëmijët e tu, ju jesh biznesi mbarë mirë. Faleminderit. Sepse në njerëzit ku kanë biznes, sidomos, se për gjithë secilin vlen koha para, por ta lësh një ditë punën dhe të vish në shtëpi për të na gatuar, thjesht për qef. Për emisionin tonë dhe për mish që shikojnë, vërtet unë ndjeva shumë e vlerësume. Kështu që, jashtë zakonisht, falenderoj ty, e se kam qare pa e përqafë dhe blerinën, që më ka njofë me shoqen e saj, pra. Unë e përshëndesim pra të dy asë bashkë, se edhe unë e kam dhe shoqet ma të mira, dhe e falenderoj edhe unë e blerinën, që ka vendosë që unë e tim në emisionin e juj, për zgjidhjen e sajna, dhe me thonë. Për mishë ta, Blerina është një shoqe për bashkët e neve dyjave, që nga ka njoftu për ta bërë këtë emision, sepse vërtit ja ka vlejtu. Në shpesh herë them, nga njerë edhe fare mos me gatu, mos me u realizu emisioni, për mu ka shumë vlerë që gjdo herë një dikend, një njëri tjetër, që për një avë mjep një farë energjie pozitive edhe e krijoj mishësi të reja. Pa qitë, po kjo... Vaj, ke hedhe dhe... Karot, qep. Ta shilojmë po një 5 minuta me që temperaturët në altë. Po momentin që vendosë me lëmesat, mishë i barët fillon edhe qëtë atë lëngën e vetë edhe me atë lëngë e veç pregaditet. Po me temperaturë të oltë, jo, asë njëherë nuk e përdori temperaturën e lartë,
se duket që gjela vetëm gutet. E kështu çdo sa që gutet nuk shkon në mënyrë më të mirë të mundshme. Çfarë mermesa po je? Po. Mermesa të vegjime, po, vegjetën që e njohim krejt. Po. Që po e përdorim si shprehje se ashtu duhet me ditë njerëzit çka, pra ose mermesa të përziera që i thon, apo vegjet që krejt e njohin kështu. Supa është e gatshme. Po, supa është vetëm pyse e gatshme. Rizotën e hedh atje, po, apo e bashkon me këtu? Jo, në tenxhere, dhe me thonë, e hudim ujin e nxehtë, më që kemi vlus pare, edhe e vendosëm pak vaj ullire, në uj, edhe pak krip. Pak krip edhe pak vaj ullire. Pra uj i vluar është më pare, kemi vlu? Po, edhe vaj ullire. Tash marmi rizotën. Zakonisht i përdore une këto që janë orizin e zi, ose të kaftë që shmi thonë. Këto qese, se na përse në të i dorët, këto qese ti marëm edhe i shpojmë pak. Që mu fut uje në to vaje edhe me kese. Pra kjo është në gjese përshka ma shpejt? Po, kjo është pregaditje shumë e shpejt që edhe e sheshme njëjtë në kohë. Pra, në këto në qese, nëse dikush nuk e keni ditë se si bërë, shpohen pak që edhe uji, po edhe me i fut kripa edhe vaji, pra shia. Asaj edhe deri sa, ti shojmë që është... Po, është ajër, në zakonisht ajër në qeset edhe i largojmë prej qeses edhe aja veç është e gatshme tani. E servojmë në përpijatë, kështu. Pra, kur thash mënyrë më të shpejt, pra e pata fjallën për këte. Më thënë në këtë, tani këti loj orizi keni shumë, prej shumë firmave, shumë prodhuesve, por që është qese brenda, edhe bëhet shpejt, perimet në ndërko, derisa zjetë atje dhe perimet fërgohen, edhe bashkohen, masne, por rrini me neve se keni me i pa krejt dhe në fund. Mish pra, tash i ka rënën brumje, edhe përshkojmë me mantia, po, po, të utë? Po, po, përvazhdojmë pra me mantia. Mantia, të në zakonirë këto petat e blimi i blej, edhe... Pra ma është petë për pite. Po, për pite, dhe më tonë, petë për pite, që një mënyrë shumë e mirë, edhe shumë e shpejt. I marëm, dhe më tonë, gjdo petë, 4 petë, unë i përdore, edhe... Me vaj ullire, po, me vaj ullire, i ly, edhe, masa ndaj e pregatit e jaqës edhe hargjën, këtë herë këna vendosë që me qit me mesh, po edhe me djath. Njëjtën procedurë e bëna? Po, njëjtën procedurë edhe nuk është që... Pra, nuk është tira e parë që e bënë? Po. Edhe ke provu që dalin mirë me këtu pita të dhe. Në shumë e shpejt, po edhe shumë e sheshme. Që me të vërtet, fëmit e mi preferojnë shumë. Po, edhe besoj që edhe shikus, nëse veç vendosin me pregadit në përshpit e tyne, besoj që s'ka mund jetë zhgënjim se me të vërtet janë shumë të sheshme. Bohën shumë të sheshme. Edhe një 15 minuta nuk merë ko, 15 minuta do me thonë edhe në pjekje, pra 4 peta i ka bo bashkë të uta, po i lynë se cilën me vaj ullini, normalisht që tani lymjen e bëni o me vaj ullini, o me buter, o me lynë, o me margarin, me qka të dëni. Këto nuk dojnë shumë më ndyrë, petat e blime. Po. Kjo e thamë që mënyra që po e bënë këtate uta është
për ata që s'kan ku, me nëzën brumë, me marë, me... Thjesht, jem punë, vjen, më në gjes, e pregadit mishin me qepë, bën gati, shkon punë, kthehesh edhe i palon, kvidat. Po, edhe i prejmë, shto në... Pra, po i prejmë në 4 shirita. Po, 4 shirita, që... Me dal. Ke provu në jarë me gërshon mi prej? Jo, se, që kjo është shumë e mirë edhe shumë e shpejt, kështu që me gërshon nuk e kom provu e. Edhe pse bash sot, diçka s'po prej ka? Jo, po prejn, po na pja imponojmë të utës venin e gatimit, për shka kamerës që mos me na u këthy me shpind, se venin ku gatun e ka këndej që e prejn ma shpejt, ma padhimshëm. Po. Por, po duhet edhe mu përshtat, për mu pa ma mirë. Këtë mishin e kemi pregatit, do me thonë, kryp, mish, edhe qep, edhe pak biber të zi. Po, varet e loj i shijës, dikush nuk e donë biberin e zi, po, one zakonisht... Biber të zi. Po. Të kush nuk përdura? Jo, për mantja jo, nuk e përdore. Më thonë, kjo edhe vazhdoj me mbështjeljen. Pra, po e pështjelat formën e baklavos. Po. Që është e pështjelin, pra? Hajmali që i kanë thonë. Po, bash. Kjo është edhe një qavlen të sekët për këto, nëse veç i pregatit një në përshpite juja, nuk duhet të mbulohen, apo edhe të futen e qese. Se qatë shumë zbuten që... Pas pjekjes është po, kjole. Pas pjekjes. Pra pas pjekjes, po. Fare mos me i mbulu. As... Po, me mbulu që me mit ashtu të shkreta. Pra, vazhdojmë. 4-5, 4 mantia dolen. Po, vazhdojmë tash i palosim. Tepsi ashtë shtru me me litër, po palohën po. Kështu, edhe taman, po edhe mu palu mirë aty taman. Po edhe mu palu, do më thonë, nevojitet një tepsi 4 ore, që për edhe mu palu ashtu ma mirë. Ma mirë. Hajde veç edhe një proces të shufim. Hajde. Normalisht. Për dikë që mire mirë se ka kap se si u bën. Unë zakonisht në pitën e parë që zvaj pak ma shumë që për pitën tjetër e rrotulloj në dy anë tani që më smi qit vaj herën tjetër. Dhe më thonë, këtë pitën qita shumë edhe e shruzan edhe për dyte. Po. Mantijat gati të uta? Po, tash do me thoni kemi pregatit të tona, dhe une e preferoj me ly me ve. Komplet vezën, po, ha? Komplet vezën, edhe vazhdoj me lymje. Pas lymjeve, dikush e preferon veç me të kusht vezën, edhe të bartit nuk është që unë pengan ashtu. Edhe e, ashtu fond, po shkon po është tani veç fond, me do. Po, në fond, ja qes edhe do susam që për dekorim, po dhe ja jep edhe një shiet mirë. Po. Ashtu. Furën veç e kemi po. Shumë a heret pra mu ngro. Edhe po gjyën këtu. Pra dhe mantijat gati për në ban me i fut në furë. Ande i rizotë është thuj se gatshme pak elementet vogla ka me i shtu diqka. Edhe po tullo. E po të hajna, e po të knaqëm. Po, po të shijojnë moshqimi. Edhe miqë, për mos me prish këtë gjë, që të rekoj që për shkak neve e ka rujt edhe dekorët e fesës vitit 3 të uta. E ka një pjesë që atje shumë bukur që në fond krejt kemi me pi kafën e mazë kafën bukës. Kafën turke që thojmë ne. E shijojmë kafën turke pran kaminit, pran bredhit festiv. Edhe kështu do të kalojmë një kohë të shlodhemi. Shlodhemi edhe vërtet kam thënë, jo që e kam ditë se ku do të bëj kuzhinën pas pra të parën të këti viti,
ose pas vitit ri që ka qenë vërtet një emision mrekullueshëm edhe me këngëtarën e minjor Vjollca Buçaj. Kur e mbylla me te, tash shpresoj shumë që ta kem një grua të tillë siç jeni ju për ta nisur vitin. Vërtet më qëlloi një grua shumë pozitive për ta nisur vitin, e uroj që të na shkoj krejt viti 2024 kështu me pozitivitet. E nga një herë të dhe pak shtu ta qesem. Nga një herë shikuesit po më thojnë pse e lavdruve filanën ose filanën diçka. T'ju them, kur se lavdroj, diken që se ndjej, që t'jeni sigurt. A se qeshi po, mu edhe pos me lavdruve. Thjesht. Më vësh mu me thonë puna marte utë. Puna marte po, gjitha ta që na njohin, po besoj që na, edhe na vlerësojnë. Si për mirë, si për keq, e kështu që... Shifeni sa bukur është, bo. Po, vendosëm, pra, tash e fusim në furë. Edhe këto, për 10 minuta maksimumi, janë të gatshme. Po, vazhdojmë edhe me sosin e risotës, do me thonë që i kemi pregatit me mirë të bardhë, kepë, karotë, spest koq. Po, one, këtë ajvarin e kom pregatit vetë, do me thonë është bio. Që, po, dika kjo me bodha. Po, duke i falendërur zonjat e YouTube-ës. Edhe, e, javëm dy lukë ajvar, që mi adho një shie shumë, shumë të mirë. Po ashtu i bëm edhe pak biber të koq. Pak ajvar, pak biber të koq. Në ndërkua dhe orizi është të zirë, ta shof pak përshikuesit nëse eventualisht dikush nuk ka pa oriz të tilë, ta shofin, ta fokusojnë, pra shifeni. Pra është zier orizi, pasaj vetëm shqyën qeset edhe orizi është i gatshë. Edhe këtu, pasaj në kur i servojmë, edhe i shijojmë, edhe shohem rezultatet. Miq, kush ka thënë që kuzhina është art, vërtetja ka qëllu se kuzhina është art. Veç për që din shkencëtarët me bo art, deri sot këtë ditë se kam ditë. Që, që ku është? Ne të fulin vetë. Faleminderit. Shifeni sa bukur edhe e ka servu, edhe e ka përgatit, edhe tash u holëm me i shiju një nga një këto ushqime, se tham që i ka bu kreta, tamam prej supës, edhe me nda bashkë me ju vereqeten, po e nisi me supën, fillimisht, ta shof se e tham që supë me brokoli, e ka përgadit vetë te uta, edhe po e provojmë supën. Gënë zakonisht, kërë më vjene mirë, i ha 2, 3, 4, ta një flasë. Perfekt, seriosisht e utë. Ja pas ke qëllu dhe me krip, ta man, fiksë. Fiks, shumë, shumë e shishëm. Që më shindur të krejt, po, krejt do të vazhdoj, po, përshkak që s'me lehon që atje bekën me lak mu, e du të mu ullë edhaj me hangër, pe ha, ka pak pishio, e nalëm kamerën. Okej, vesh buftë mirë. Gjuna, kur e dekoraj, ke këto, më dhim ke qësh me hangër, bre, me marë këto, me veti dhe me rujtë, për mi t'avëllinë. Shumë shishëm, shumë, shumë, shumë. Këto pjatat e voglat e uta nga të regoj që ka përgadit vetë ajvarin, pestilin. Këtu ka lëng, ose lung. Edhe më du me provu mantijën, që tham e shpejt, krokante, ama e butë. Këko ka perfekt. Ma mësove një të. Nuk kam provu ndë njerë me pet të tila, po bëjka super. Mëse leni pa provu, kur s'keni ku, me nëzën brume, mëse leni pa provu, sinqerisht shumë e mirë. Shumë, shumë e shishme.
E kurten, shpejt-shpejt se nxjete ende. Sallatat e bukra të rregullume mirë, po normalisht edhe shihen e mirë. A ka diçka pa provu këtë? Gjithçka perfekte. Na po vazhdojmë me hangër dal-gadal. Edhe si që premtova, do të mbyllim emisionin duke pirë kafën bashkë me Teutën në një kant bukur të shtëpisë. Edhe do të diskutojmë edhe pak gjana, do të mbyllim emisionin. E ju shifen edhe njëherë, knash një sytë se unë po vazhdoj të ha. Shifemi pas pak. Faleminderit shumë, ju poftë të mirë. Lumshin dur të dashur. Miq, ju thash që ambientin e bukur do ta përmbyllim këtë emision bashkë me zonjën e shtëpisë, me Teutën, me shkencorën, me kuzhinierën e mirë, me gjithçka, një mësuese e ardhshme që do të bëjmë mrekulli tek nxënësit. Të falemnderoj shumë, shumë e dashur që gjete kohë përkundër gjithë këtyre angazhimeve edhe naftove në shtëpinë tuaj. Unë do t'ju falenderoj ty, Kimete. Pashtu televizionin e juaj që keni përzgjedhur të vini në shtëpinë time, në kuzhinën time. Edhe jeni të mirëseardhur, edhe pa kamera, kështu që shpresoj që na ka dalë edhe ja kemi arritë qëllimin më të mirë të mundshëm. Patjetër, se gjithçka që bëhet me vullnet të madh, gjithçka ka edhe rezultat mirë, kështu që ti pash se sa ki edhe afinitet në kuzhinë, po edhe atë dëshirën me dalë gjithçka perfekte, sepse thonë që e bukra është nga detajet. Kështu unë i pash edhe detajet në fillim të shtëpisë, aq elementet bukura edhe shumë detajise lumti, edhe për atë durimin që ke se me punu me detaje. Është shumë e zorshme, e tha diçka të uroj që të qëlloj edhe një nuse e djalit, po kështu sikur që jeti. Se me qenë shumë detajiste, shumë e përpekte, mos me qëllu reja e mirë, koko. Shpresoj, unë e veç tjetë djali lutur, fillimisht, e për muë vazhdojmë. Unë e tjeme lutur me pashortin tim, e këta dhe tjenë lutur, po koko, 13 vjeti ka djali. Normalisht, unë tjeshtë du në gjdo emision të japë pak kësi fshije humoreske, sepse pa. Vërtet kjo ka rëndësi sot në rinin tonë, sparit, as gjedhen njeriu në ëndrave, pra qoftë vajza, qoftë djali, të jenë lumtur edhe në tjerë vetëm me duar trukit në ambetet. E po, vetëm me shiju në lumturin e tyne. Një dhuratë modeste për ty, për gatimin që bëre për neve, edhe uroj që gjithë mund të hash vetëm gjana të mira që neshme në këta. Shumë faleminderit për dhuratën, faleminderit për gjithë shka. Ne po i pim kafet miq në këtë ambient bukur, pra si që thash Teuta e ka rujt edhe gjithë dekorin e festës së vitit të ri, pra për neve, me që e kemi lajmruar që këtë vit do të nisim me gatimet e Teutës. Shpresoj shumë që jeni i ndot kënaqur edhe kam arrit me transmetu tek ju gjithë këtë pozitivitet që ka Teuta dhe shtëpia e saj. Uroj që Teuta, mbretëresha, të tilla të kemi plot. Gëzuar e dashur edhe shnet për fëmijët e për burrin e për gjithë familjen. Faleminderit, gëzuar për ju edhe për familjen tuaj edhe për televizionin, për shikues të televizionit tuaj. Shumë faleminderit. Një vit mbar. Shihemi në të shtunën tjetër, pra në emisionin Kuzhina jon, edhe uroj që edhe ky vit të na shkojë mbar siç na ka shkuar dhe viti i kaluar me emisionet tona në DTV. Miropafshim, shumë shëndet për gjithë ju. Miropafshim.